Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Si e thot? Pak më i shfryrë. Po, pak më i shfryrë. Jo, është shumë mirë. Sot jam pak më i shfryrë. Nga hundët, se nga barku vazhdon të rri. Jo, jo, se kishim bravo po rri. Ai është efekt kolateral. Është e di ja ta mbuloj. Kolateral. Jo, jo, mirë jam mirë. E si jeni? Mirë, mirë. Mrekulli. Ne jemi shumë mirë dhe jemi gati për t'ja u bër mëngjesin ose para ditën tuaj më të bukur, punën që dim bëjmë më mirë. Sidomos atyre që janë pa qef në shtëpi dhe janë të palosur, keqazi nga gripi, qëndroni me ne dhe shpresojmë t'ju japim sa më tepër vitamina. Vitamin shtëpie. Vitamin shtëpie. Në fakt kjo është qëllimi, t'ju japim sa më shumë pozitivitet e kemi thënë, shije pa diskutim që do kemi, është kryefjalë në këtë program. Këshilla dhe personazhe. Po, me që bëjmë shpalosjen e asaj çfarë sot publiku do shoh në shtëpinë tonë, nisim nga gatimet fillimisht. Po. Receta e parë është një ëmbëlsirë që është për festat e Krishtlindjeve dhe të fund vitit, stollen, që është teorikisht recetë gjermane. Do me thonë, më falë që të ndërpres, në Gjermani për Krishtlindje është e pa mundur të mos e gjeni këta. Po, të është ka shumë vite që përdore dhe në Austri dhe në Italinë e Veriut, do me thonë, e kanë këto. Kypelgu. Kypelgu aty e kanë. Të është kjo është që do kanë duaj unë sot, është një recetë që unë jam e kam kryuar vetë, sepse u mundova të bëjt diqka më të thjerë, sepse ajo ka një proces shumë të gjatë, stole një original si recetë, ka, duhet të ribrumi shumë ditë e tjere tjere originale. Unë bëra një version shumë më të thjerë. Që i përngjanë. Që apo shia është ka një sort? Është një lloj, shia është special është edhe kjo, por është një variant më i thjesht. Po këto të thjeshtë na pëlqejnë. Po. U bën një disa vite që e përgatis, kështu që kush e ka provuar e ka pëlqyer shumë. Sikush do bëj një stollen, më duket të vogël. Po, po. U lista jo të poshtohet për ditë. Ai më poshtohet. Nuk e dim se sa gjëra do i bëj vërtet. Kjo është çështja. Tani se dëshirën e ka. Duke qenë se turkos kam thënë dikush do pikë, dikush do fikshëm, duke se duhet i bëj vërtet. Se po çofim këto. Ne i regjistrojmë të gjitha në YouTube, i kemi dhe i marrim, e ke thënë këtë, e ke thënë atë, e ke thënë. Dhe presim. Po, presim. Po. Kështu që çfarë më pëlqen nga recetat e tua që edhe shumë zotrinj, të cilët i takoj, i bëjnë dhe i kam thënë, po na dërgoni fotot. Po na dërgoni. Çiko, na i dërgoni fotot realisht se si i bëni ku gatuani recetat e zonjës Linda, sepse ne pastaj i japim këtu edhe komentojmë mbi to. Kështu që bëjmë edhe një lloj krahasim, ja keni dalë as ja keni dalë. Jo, po edhe na gëzoni shumë. Është vërtet. Është shumë bukur kur recetat e tuaja i gatuaj në masë shumë njerëz. E din me saktësi se çfarë bëjmë ne, kështu që faleminderit, sidomos edhe për zotrinë, se zonjat e di që na ndjekin shumë. Zotrinë që na ndjekin edhe nga zyrat. Faleminderit. Po për qenë, po ju kapi shefi pastaj, së është përgjësia jonë? Jënë shefa vetë. E po mira atër. Thuje pra se... Ta këtë ta thoje se unë përmendoja për... Po ndjesha në qikë fajtë. Po në fajtë të shkretët, që shiko se i lëm njerëzit pa punë në zyre tjere tjere. Shefa të s'ka problem. Pra kështë e receta, pa receta 2 është një antipas, kjo është e shpejt me 5 foliat gati, që t'i presim në topa që t'kryem një si pen për t'a vënë si antipas në mes të tavolinë. Se këtë nuk e bëjmë do t'ne? Ja, këtë e bëjmë. Pa e pra ta një kotë. Në këtë e bëjmë, me që e mbushim në këtë? To ta mbushim me djatën dhe me pak nga jo pasta e domates, koncentrati domates për të kryuar qikë si gusto si shije pice brënda, do me thënë. Pra vjen në formën e shijes pizzës. Shijes pizzës. Po, nëse ne duam, a mund të shtojmë përbërës brenda, domethënë mund të shtojmë proshut apo jo? Kjo mund bësh edhe ëmbël me për shembull. Po, ulli me proshut, me çfarë? Unë kam zgjedhur ta bëj shumë të thjeshtë sepse meqense menuja Krishtlindjeve dhe fund vitit është goxha e pasur, kam kërkuar të qëndroj ke një element shumë, do të them vetëm me diçka, jo me ekzagjeru ke mbushja sepse. Po, edhe në këtë rast faktikisht kur e bëjmë edhe bazike, në kuptimin që japim vetëm një version krejt elementar të mbushjes, krijojmë edhe hapësira që shikuesit vazhdojnë të mbushin, pra të ndryshojnë. Pas fantazisë. Po, të kenë fantazi që mos të jenë këtu statik. I themi pas edhe me çam me diçka mund të mbushet, po do të themi gjatë, po, gjatë i themi gjatë gatimit. Pastaj do kemi një të ftuar sot, një personazh e cila, me thënë të drejtën, ne kemi shumë xhan që të gjithë këtu në Top Channel, që të gjithë edhe jashtë Top Channelit, e cila ka kaluar një periudhë as pak të mirë këtë kohë të fundit për shkak të një dëmtimi që pati në Dancing with the Stars. Fjalën e kam për Erisa Govaçin, që është edhe balerina e njohur e Top Channel. Do ta kemi sot në studio, flasim pak, e pyesim një herë si është
A u bë më mirë? Është më mirë. Aman. Nga burime konfidenciale. Është më mirë, vazhdon ta ketende atë korsen e hekurit, me gjithatë unë jam gëzuar shumë, kure kam rastisur disa herë, pra ka filluar edhe të dalë pak në teren, me kujdes maksimal, sepse ti jeshe izoluar për shumë kohë, kur ndërkohë ke një jetë frenetike. E kur më te për ke qenë një garë që për ty do të thotë shumë, duhet jetë shumë shumë e rëndë fizikisht, psikologjikisht mbi të gjitha. Kështu që unë jam shumë e lumtur që zemrën do ta kemi pastaj, edhe do të bëjmë shumë pyetje, që Risa Bogati. Do ta pyesim pak sa si po ndihet, do ta pyesim pak sa si po e shef tani dancing si shikuese, sepse ka marr pjesë gjatë gjithë kohës, domethënë jo vetëm këtë edicion, por edhe edicionin e mëparshëm. Si po i duket ish partneri me partnerën e re, është bërë në që gjeloze, do pyesi pasaj edhe se çfarë opinioni ka ajo edhe për incidentin, mënyrën se si ndodhi. Jo, kemi shumë gjëra për të treguar, në fakt, për të folur me Erisën sot, shu që në siguroj që të jetë një intervistë. E diti që ta them të... Sekon, jo ta them edhe unë, besoj që është momenti do të marrin veshë që ka ndodhur vërtet me një sheon. E vërtet. Kemi dhe anën tjetër të medalë. Pa tjetër. Por, Erisa Govaci është femra e vetme në botë e cila mua më ka rënë shpull. Ah. Au! Sot për deri tani. Sepse kemi luetur bashkë në një episod në Portokalli, para shumë vitesh, dhe aty, dhe ka dorë në rëmë. Jo, me një do në qikë tani, grua e jo që dhe thotë ka rënë, a mos të bje unë. Mos të hapim lojën, se mirë ne pas taj do në dhe një brinjët. Shpate që e solle dhe tavolinë dhe diskutimit, nuk gati. Ja, po duhet të athoja këtë shpullën, pa tjetër. Kështu që është vërtet shumë interesante, është një gotë fantastike dhe ne do të kemi në studio. Pas taj do japim këshilla. Për mamat. Për mamat, edhe do të kemi Matina Qobo, në cila do në tregoj se cilat janë ushqimet më të rrezikshme që nuk duhet t'ua jepni bebave tuaj deri në moshën 12 muajshe, se doja thoja 12 vjeçare, 12 mujore. Po, gjëra që nuk duhet t'ia jepni sepse shpesh bëjmë gabime, shpesh ecim me të folura, e bën komshia, e bën dikush tjetër, shoqja ime e bëj edhe unë, por normalisht kur vijnë specialistët të gjithë qepim gojën, edhe i digjojmë, edhe sigurisht që tentojmë që të bëjmë më të mirën për fëmijët tanë. Për shembull, një ndër produkte që ne dhe kemi folur këtu në tryezën tonë me ekspertë të ndryshëm, edhe kishte shumë njerëz që nuk e dinin nga reagimet që kanë patur në rrjetet sociale për punën e mjaltit, për shembull, që nuk e dinin që mjalti nuk jepet deri në 3 vjeç fëmijës. Jo, nuk e dija. Jo, kishte edhe shumë të tjerë që nuk e dinin këtë, kështu që këto janë disa elementë kanë përshtypjen që sot mamat në pjesën e fundit të programit do të jenë patjetër me vëmendje të madhe për të kuptuar se çfarë duhet t'i japin e çfarë nuk duhet t'i japin asnjëherë fëmijës tyre deri në moshën 1 vjeçare. Kështu që sot jemi plot e përplot këshilla, informacion me dashuri dhe shije. Si mendon tani të ikim te klipi? Do të shkojmë tek një insert i cili do ta mësojmë më tepër mbi Stollen, këtë ëmbëlsirë të famshme gjermane, po nuk është udi që origjinat mos jetë fare gjermane. Udi jetë austriake, ku di. Thuhet gjerman. Thuhet. Stollen është një bukë e ëmbël gjermane e cila përgatitet për Krishtlindje dhe për Vitin e Ri. Stollen përmendet së pari në dokumentet e shekullit të 15, megjithëse receta ndryshojnë ndjeshëm që nga ajo kohë. Në vitin 1400 rohet saksone kërkuan 40 vite leje për të përdorur gjalpin në Stollen, ndërsa pak më vonë asaj u shtuan në recetë dhe frutat e thata. Dresden është veçanërisht i famshëm për Stollenin e saj, ku ka edhe një festival vjetor për nder të ëmbëlsirës. Kështu që është me vlerë të kërkoni të shijoni një Stollen nëse vizitoni qytetin e Dresdenit në Gjermani. Shija që ajo ka, pasi është gatuar, është një kënaqësi më vete që ju nuk do të harroni kurrë. Në Gjermani, shtetasit e saj e përdorin edhe për ta bërë si dhuratë pranë të afërmve të tyre në ditët festive. Stollen gjerman ka përbërës të plotë të cilët shërbejnë edhe për të bërë gati brumin, por edhe mbushjen, nga e cila del në fakt edhe buka e ëmbël. Fantastike. Në përdorimin tradicional, përgatitja do të ketë patjetër portokallin ose limonin, bajamet ose rrushin, miellin dhe gjalpin, vezën dhe vaniljet. Në rregull, jemi pozicionuar për të parë dhe për të pritur me padurim më shijen e Stollenit tonë të dashur. Është një recetë e cila është vërtet shumë e veçantë. Siç e tha dhe Linda, ka shumë procese në originalin e vet. Por ne do ta thjeshtojmë për anë. Thoja Linda na i ka thjeshtuar. Shumë e thjeshtë dhe del shumë e shijshme. Unë u bë vite që dhuroj për festat e Krishtlindjeve dhe të vitit të ri, unë dhuroj Stollen, sepse për mua kujdo që ja kam dhuruar njëherë duan prapë, kështu që unë këtë
këtë vici, si çdo vit tjetër, do përgatitem stole. Po pra me të gatuar, po. Do me thënë, kjo është tipikja e atij rasti, një herë ta provosh gjithë jetën do e kërkosh? Po, kështu është. Eksakt. Kështu është. Sa është për tjetër gjë po e përdorë për stole. Po, dhe për stolen vlet, sepse kush e ka provuar e don gjithmonë, çdo vit duan stolen intim. Le të shohim stolenin e zonjës Linda se si do të jetë, edhe pastaj do ta shijoj madje. Po, dhe do ta kërkosh prapë. Një herë ta provosh, gjithë jetën do e kërkosh. Unë ta këshilloj mos e provosh. Jo, jo. Pra, do e provoj kjo? Se do e kërkoj, po ky është problemi. Do ta provojmë patjetër. Do e kërkoj edhe pastaj do ta bëj vetë në shtëpi me recetën tënde. Ecim. O, ecim po. Atëherë, siç thash dhe më parë, do të përgatisim stolen. Një recetë më e thjeshtuar pra se originali. Për këtë recetë më duhen vë pak gjys lykë tunje. Kam 320 gram, këto janë përbërësit për një stole. Po, po. 320 gram miell, 125 gram sheqer, 125 gram gjalp, lëkura një portokalli, këtu kam 20 ml lëng portokalli, 50 gram bajame të pjekura, 125 gram ricotta, një lug fryrës për torta, një bustim vanilje, 50 gram qershi të thata, 30 ml lëng portokalli, 50 gram rushi that, një kokërvez, 50 gram çokolat. Tani, nëse keni dhe fruta të sheqerosura, pra si që mund tjetë portokalli i sheqerosur që unë e përdor shumë, por nuk e gjeta, kështu që për fatë sot nuk e kam, por unë e lashke përbërësi sepse dua që zonja ta din që a i shkon, do me thënë si. Por nëse sësht? Nëse sësht, nuk është një domës doshmëri. Kjo, do me thënë, principi kësaj recete është që këto frutat e thata që ti ketë dhe të sheqerosur akoma më të mire bëjnë. Po nuk i pata dhe me këto që kam unë këtu thjesht që ne po tuaj si kemi gjithmonë në përshpia, receta del vërtet shumë. Po stolen e mos, është një tip panetone po gjermane? E, le themi një variant i thjeshtuar i panetones, i gjermane. I gjermanis. I gjermanis. E kuptoj, në regull, në regull. Ja? Ja, ja, ja. Do flasim gjermanishtë, tani filloj me përgatitjet. Këtu këtë gjalpin, këtu unë e kam, nuk e di e përmënda, se duke u marrë dhe me mua bete, mos... Tu kam gjalpin që do t'aluj, kam 20 gram gjalpin të tretu që do t'a përdor për t'aluer stolenin në basi të dalin nga fura. Që që këta unë po e largoj, pra, dhe më thënë, këj më duhet më mbrapa, ndërsa të tjerët i kam për tani. Ta shi gjë e parë që unë do t'bëj, është do t'hedh, ke këj lëngu portokallit që kam këtu shumë pakan, do t'hedh qërshit e thata, do të edhe dhe rushin e thatë, dhe do t'i përzije me një lukë që këto të më marrin i qikaromë. Nëse s'doni, mund të përdojni qumësh, mund të përdojni ujë, kush ka dëshirë, mund të përdojni pi alkoholik, anësi ato me... Likerë, la. Likerë, po, bravo. Mund të përdojsh dhe një likerë, qërshie, qërë të keni u, dhe me alkoholet tjetë, po, kush ka fmi, jo, dhe me thënë. Jo, mirë, okej. Unë prandaj dhe kam dhe me varianti me lëngë portokalli që mund të anë gjithë fmitë. E përzijem pak shu dhe ndërkoj që unë mere me gjërat e tjera, këto marrin këta aromën e lëngut portokallit. Ose të likerit, ku shë përdor. Tani pra këto po i lëmë me njanë, po i largoj. Po qëj më mirë gjitha me njanë këtu, se që anë dhe i cakte, si ku nga bëhet rëmuj tavolinë. Po, ke nevoj për ndimën time? Vetëm lukur në portokallit. Po hapra! Se sa e shumë portokall dhe në recetë, portokalli, vi vetun. E djeti, prandaj pyte. Dhe marrë dhe një pjatë. Pjatë, ndo këtu? Pjatë, po, për ta vendosë që ta kemë praktike. Mua të shimë duhet kjo këtu, këshu që nuk të pengohë. Ja, këtu e përdorëm, këtë shumë mirë. Atër, do të marrë një tasë të mafë. Vetëm lëkurën e do këti, e? Vetëm lëkurën, se lëngu në kam shtrydhë që më parë. Ta kisha gati. Këto po i largohë se së më duhet. Atër, do të hedhë gjalpin. Gjalpi duhet i butë në temperaturë ambienti. A më alpan me këto karike ti. Të më falesh. E kishe lë në kin. Stretching me atë rast. Bëjmë edhe ushtrime dhe mëgjesit, të jo. Një. Dëse, ajo ka bo dhe bokë, duhet me pas frikë me këta një. E, po, e vërtetë është ajo. E ka filluar rëndë që më të fundë piti. E, mirë, mirë. Do të qëtoj sheqerin. Unë kam sheqer ka, po mund të përdojnë një sheqer të barë, nuk dronë asë një fare. Oke. Atë që të keni ju. Po i largoj këto këtu. Dhe do t'i ra me rasen elektrike. Unë po gri, po qëroj, ose po marrë lukurën e portokallit ndërko. Po, vetëm pjesën e verdhë, si që kemi thënë gjithmonë.
ta përzihej më mirë një herë me këtë unë kështu. Se kam përshtypjen do të shpërndahesh. Se do më fluturoj sheqeri. Sa tash. Jemi në dimër sot, ëh? Zyrtarisht në dimër. Është sot 21 sot, wow. Deri me 21 mars është dimër. Zyrtarisht. Ka ndryshuar. Që vetëm dimër nuk ka qenë. Po pra. Ka ndryshuar si në fare. Shiçi që po bën TikTok këto ditë. Mi raste edhe në verë. Ne këtu i provojmë të katër stimet në një ditë. Po është ty pra me këtë spatulën, sepse me qënë se gjalpim nuk është aq i butë sa e dua unë, po e zbutë me spatulën dhe pas e do ta rrah me rasen elektrike. Është të shumë mirë. Atëherë, sinjora. O, të lumë shinduar. E kemi gati, sinjora. Po. Do të bësh dhe një gjë tjetër? Pa tjetër. Këto, bajamet, të t'jap një... A, ti gri? Po, ti gri. Okay. Me këtë më duke të shkonë më mirë ti. Po, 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 me këtë. Ma anxarë, nuk e di nuk më hecën në anxarë, në fare. Po, pra. Unë dhe ju ka e kemi qef anxarë. Po, pra. Okej, okay. Tani këtë po e lëktu dhe unë do t'i ram me këtë rasë. Sa të një taj do? Këtë ndaj në mes. Edhe si punë e kësaj. Si punë e kësaj? Po, shumë, bravo. Ta një ditë. Mora një vizore, një metrë në gjithë. Rise të zirë metrin e vetë, jo, aman. A mi zire, a mi zire, ha, zire. Jo, sot nuk dashka. Sot nuk dashka. Pra, i rajmë diri sa kemi një mas kremoze mirë edhe gjalti me sheqerin të na jenë përzirë, dhe më të që sheqerin të na 30%. Maransoret që më kanë betur këtasi. Sepse qëllimi kësaj është që të na tretet pak sheqeri. Të gjitha bajamet i do kësho? Pa, po të gjitha shu i dua. Ato do futen brënde, po kur pritet pastaj? Jo, okej, okej. Nuk është se duhet. Pra, duhet t'jenë pak t'ashpra. Po, t'jenë. Mos i bëni me blender, me qume e grirëse. Jo, absolutisht jo. Se i bën shumë... Duhet që të ndihet. Duhet të ndihet kur e kapsho. Bajamet janë të pjekurat mirë, zonjat dhe t'i pjekin pak në fund. Po, ka të drejtë të pjekurat që në kash. Ja, pojta provirë jërë. Ke nevoj për profti. Po pra. Janë të pjekura, janë të pjekura. Jo, jo, unë nuk e besoj do që janë të pjekura. Ja, ta vërtetoj unë. Kure janë të pjekura, po të them. Janë të pjekura. Më besoj fjallës time. Shiko, nuk po besoj në akoma. Unë pa e provuar vetë, nuk besoj. Pa e përdojrën në plagë, nuk besoj. Shku që... Se unë thash nuk besoj, nuk besoj, pa e ngeti duke ngrën vetë. Bo, ne mora për pasë dhe atë gjithajti. Një apo dy, apo tre? Një. Një. Pa... Janë, pa. Në shikon. Hëmi. Mos dyshon më të këtë fjallët e bia. Dyshoni juve, t'ju sjeli me dhe ju. Ta vërtetoni. Janë shumë, do bëjmë recetë. Po të ashtë i këtu bëndë dhe që do edhe unë. Njërë, ju do të anë. Marim kameramanët, i grim, edhe i hedhim. Ju do të anë i pa bajame, unë nuk kam faj. Jo, jo, duan bajamet. Sezonjat e morën vesh që bajamet shkojnë brënda, ju do të anë i pa bajame. Tani, do të shtoj lëngun e portokalit, 30 ml që kisha aty. A, më tash pra se kaq? Jo, jo, më tash pra jo, jo. A, apo do më të hola? Futi një 2-3 fika dhe... Futi një 2 fika. Veza që në ka, okej. Ops, në e një qëtu. Pra, në basi e kontrolova vezën, do të hedhë. Alban të shi ti e okej, unë vazhdoj vetë. Një, ti të hedhë, të këtu apo... Po qokoladën? Në bëj mirë më përde qokoladë. Jo, desha gjasëm me të kurësy, po... Ja, s'ka gjë. Okej, në rekull. Dhe qokoladën si punë e bajameve në copat të mdhaja. Okej. Sto të shi... Në rekull? Me qënë se unë këtu kam dhe lëngje, do t'a përzijej me rasin elektrike një minutë. Po thikëm se pa more. Në falë. Nuk e bëjmë ma. Që në ka gjëtë. E, po kur funo këtu në gjitë, nga të arojnë gjërat. Po, po. Stolen. I thonë stolen apo stolen?
Italisht stolen, tash i gjermant, nuk e di bo, unë s'di gjermanisht. Stolen. Jatë na e thot i vatiqë. Se të ka, jo e kam parë, këtë stolenin. Po ne e themi stolen. Po, nësë se do mërzitë në Gjermanë, nëse ja tha memrin e mbëlsirës gabim. Jo, ishe sigurt. Kam përshtypjen që shumë për Gjermanëve edhe nuk e di. Por që nga Gjermane, Gjermane, do me. Gjermane, po, Gjermane. Në Dresden. Thuet, po. Në Dresden, në vitin 1500, është bërë për herë të parë. Ajde, ajde, që ka dhe e lashtë. Po, të normalisht për gjatë gjithë vitit. 1407, ditë lindje të mamë nuk ja dim, Alban. Qafe stolin. Edhe që në kërkë është pak e shtrejnë, edhe kjo shtrejnëtësia pas ka ardhur për shkak se frutat vinin nga Italia. Normalisht ishën më të shtrejnëta. Pa shiko. Ta që këjë varianti që përbëjmë në është një variant i thjeshtuar, është ekonomik, nuk ka kostot lartë. Po jo, mirë, tani se ca gjëra i ka, qokolatën e ka, këto frutat e thata dhe të thara i ka. Më kupton, janë pak edhe ato... Nuk është të skushtojnë? Ja, mirë, po, të është nuk është se janë sasirat të mdhaja. Tani unë do të qëtoj qërshit e thata dhe rushin e thatë bashkë me këtë lëngun e portokalit që kisha këtu, e? Pra ndaj dhe e kisha të matur unë lëngun e portokalit 20 ml që kisha putu këto, sepse do të apërdorja dhe, okej. Të kalli këti? Jeqim edhe këto. Do të qëtoj edhe rikotën. Rikotën? Pa, kjo rikotën. A mund të apëm i gjithë pa kryp? Po dhe me gjithë pa kryp bët, po. Dhe me gjithë, e kam bërë kur s'kam pasë rikotën, kam përdojë gjizën pa kryp. E diferenca shumë e vogël pak me të drejton. Ose mund përdojës dhe djatë kremoz, nuk kërse... Po kjo është variantë... Jo, djatë i kremoz pas ta jep shije tjetër. Ndikon në shije se djatë i kremoz është pak mëj krypur... është një lojt djatë i, po unë nuk mund të theme. Jo, mos e fuaj. Që nuk është që krypur edhe nuk e modifikon. Që shkon shumë njërë, për nuk po e tha. E bëjmë me rikotën. E bëjmë me rikotën ose me gjizë pa kryp. Shu që nuk themi gjëra tjera. E me që s'ke nevoj për mua, unë po shkoj të ulem. Pa, rafsh, falemdhjet. E lash julkën vetëm. Ka problem. Ka gjë. I stoleshin po informosh. Stolenin po informosh. Stolenin. Tani, do të shtoj mesit mjelin, po edhe vanile që nuk ka nevoj për sitë kjo. Do të shtoj... Na shkruajnë tek në shtëpin tonë pik të cëhë. Stolen ledzohet shtolen në Gjermani. Shtolen. Blinerën e falenderojmë. Bëjmë i shtolen. Stolen e është në shumë raste, thotë, i shtohet edhe past e dëndur. Gati si një brumë bajamesh në mes. Pa, pa. Bëtë shu si... Se po të pyet, a e ka provuar linda një të tjilë? Pa, pa, pa. Be krem? Pa, pa. Me që e për më, ma... Pa. Këto pjesë tjetër... Na thuajnë qik! A u shkryet? Shkryem, sepse gjithmonë vetë mund bëj shere në kuzhinë. Këtë herë, si shaun aty. Ej, mangjite. O, zonë. Mangjite. Po, ajo është një vepër arti. Po, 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 jo nuk mundanë. Në kohëra të të cila jetojmë, kjo mund të ishte një vepër arti kontemporane. Kjo është e vërtit. Nga autore, Pollok, që bëtë kështë e pika. Po, po. Pollok. Ja dhe Pollok në kuzhinë. Qini kujdes, mos të ndodhë, kjo në shtëpi. Mbajeni mira të gjënë. Më i ku pa dashje. Nuk ka gjë, jo. Ska gjë, po kuj sa ka ndodhur, serozisht e ke? Po prit, të marrë një leckë, kuj kemi ato leckë? E kam leckën e lagur. Të lagur, a, se në ndimojnë. E kam... A, falim dire, se s'po e shihja. Dhe e pastrojmë, asgjë. Ishtë... I si ka ndodhur, unë... E, po dhe kjo. Si ka ndodhur, një është të ndodhë të këtu. Qas më kanë parë sytë? Qas kam bërë, unë kam prishur receta, kam fyrë pjata. Kjo s'është asgjë? E, zotë. Nise, keni filluar të mameni? Po, e si, ma gjithë të kërë. Sa të tjerë thyin pjata e gjëra këtu në studio, sa të tjerë prishin receta, mirë, jam imbrojtur, jam regu. E, jemi në rrugën e drejtë. Pra, pasi oda me sit, mjelin dhe fryrësin, shtova dhe vanilin, tani pështoj lëkurën e portokalit. Vete me lëkurë portokalit, bëjtë? Lëkurë portokalit, se lëngun e kemi edhe më parë. Limon, jo? Jo. Okej.
Hedhim bajamet e grira, do të hedhim dhe çokoladën. Dhe tani unë do të punoj brumin. Faleminderit Alban. Po kur themi këtë pastën e bajames, e krijojmë vetëm apo po, thjesht e bëjmë kështu? Jashtë shitet. Kavanoza gati. Edhe këtu kanë ka filluar të shitet, por shumë shtrenjt. Do të thonë, shkon një stolen shumë shtrenjt, shkon. Mund t'i vëmë një shtres pistakio për shembull kësaj? Po nuk është stoller pastaj. Po, jo. Këtu mund të luash me frutat e thata si vetëm me bajame, me krem bajamesh mund të bëhet. Faktikisht ajo që bëhet kështu është krem bajamesh, jo. Okej. Okay. Pistakio këtu nuk shkon, domethënë. Qofse do rinë ke kjo. Recept. Solen. Ja, ja. Shumë e vrasht, më duket kjo gjua. Është shumë, duket shumë e vrasht, por shumë e bukur. Realisht, është shumë e pasur. Gjua gjerman. Fjalë. Po, fare. Është shumë e pasur me fjalë dhe i ka shumë të sakta, dhe më thënë, ka përshkrimin e gjës, kur e thua, për shumë. Si mund të mos ishin gjermane të sakt? Exakt, exakt. Kur thua një gjë e përshkruan, për shumë, nuk kanë kështu rrug të mes me përgjësuesh, e përshkruan. Ta themi, se s'di të bëja si një krahasimi tani me Shqipen, se janë shumë ndryshe, me thëmë drejten, po. Po, gjen fjalë për çdo gjë. Po. Edhe italishtja është shumë. Për çdo gjë. Por është veçantë, është e bukur. Gjermanishtën jo nuk e di. Më duket shumë e vështirë. Sari dot. E vështirë shumë është. Si gju, me thëmë të drejten. A di ti gjermanisht? Ca. Na fletit ti. Nein. Shprehzi dojqë, më thonë. Ja, ja. Shprehzi, apo ja. Shprahë? Shprehzin. Shprehe? Nisa, kjo është emision tjetër. Është tjetër emision. Unë po e punoj me dorë, brumin, që ti përzjet ashtë në basi hodha, bajame të lëkurën e portokallit dhe qokolatën. Ta shi duhet jetë një brumi butë, por jo të mëngjis. Në këtë rast mua kjo po mëngjit, kështu që kam mbaj gjithmonë pak mënjan, mbaj pak miell. Kështu që do të shtoj shumë pak miell, ëh, sa kjo mund të ndodhë çdo anë vise. Po kjo ndodh edhe mua ndodh, jo gjithmonë, do të thotë varet nga mielli që kam përdorur, kështu mua që mua gjithmonë. Ju lkës gjithmonë ndodh kjo. Kështu që gjithmonë bani pak miell, është si punë byrekut që jo gjithmonë merr të njëjtën sasi. Byrek, byrek. Tani unë këtë po e lërë. Tjeshtë se thash dje, një gjë jashtë kamrave, të, si shte ajo, me delet. Dy delet, po, tre dele. Unë i dash 200 pare, më thanë mua, jo po është 300, po delet e mija ishe sa dua unë, mo. E, bukur. Jo nga është me 300. Shë që të jemi kujdeshëm edhe me këtë, e nuk i dhja. Tani, unë këtu do të marrë këtë letrën e furës, se do të avë mbi letrë furë, dhe të japë formën këtu. Ja, do marrë këtë tabën. Sa interesante. Dhe po e vë direkt këtu dhe do t'jap një form të stërgjatur. Ndërkohë furën e kemi ngrohur me 200 gradë nga sa shoh. Po, jo me 180 se kjo është fura për recetën e dytë. Ah, okay. Kemi të dyja furat të tjera. Po, është me 180. Tani kjo i don goxha kohë sepse do të piqet mirë, domethënë, paktën mua m'pëlqen kështu kur është çik kërce. Nja 50 minuta i don. 50, ë? 50, 10:29. A mirë, mirë. Ne që nga 40 minutë do e kontrollojmë. Mirë, mirë jemi. Program jemi, do ta provojmë solenin. Po. Tani, mbasi të piqet se ndoshta ne nuk do arrijmë që ta tregojmë, në momentin që do ta nxirrni me këtë gjalpin e tretur që un kam lënë këtu, do ta lyeni mirë me furç, sepse të nxehet tamam, sepse ajo duke qenë nxehtë e thith mirë gjithë gjalpin. Dhe i dhini pasaj sheqer plur, kur të ftohet ajo natyrisht ka thithur dhe gjalpin dhe sheqerin plur, e lyni përsëri me sheqer plur, sepse ajo duhet jetë e mbuluar e bardhë, siç ishte tek foto ime më parë, do të thënë. Okej. Tani po e vë që të piqet. Vëre që të piqet dhe do kalojmë në publicitet. Me gjalp do ta lyejm kur të dali. Po. Kur të piqet dhe stolleni ose shtolen. Shtolen. Shtolleni. Hyn është gati. Gati. Po. Ikim reklamat tani? Po. Do të shkojmë publicitet e pastaj do të kemi. Po, do të kemi një recetë tjetër festive që jam e bindur që të bënte shumë mirë tryezave tuaja festive.